mbrëmjeve dhe mirënjohje për këtë mikpritje të jashtëzakonshme që sigurisht është mikpritja që vjen si shtysë e brendshme për t'i dhënë një mbështetje super entuziaste Ketit dhe projektit saj. Sot unë kam pasur ditën më të vështirë të fushatës, sepse më qëlloi që qysh nga mëngjesi dhe deri tani të ndaloj vetëm në stacione ku nuk ka ndryshuar asgjë, në bashki të drejtuara nga Partia Demokratike. Duke filluar me Fusharzin, pastaj me Pukën, me Malsinë e Madhe dhe këtu me Shkodrën. Të gjitha këto realitete janë realitete që dallojnë shumë fort dhe kanë një kontrast shumë të qartë me realitetet ku drejtojnë kryebashkiakët socialist dhe progresist dhe ku në 18 muaj bilanc me cilin ne flasim për para jush ka filluar të fry fort era e rilindjes për cilën Shqiptarët votuan në 23 qershorin në vitit 2013. Sigurisht që në ato bashki ka qënë nxitja, ka qënë forca e projektit, ka qënë vullneti i kryetarëve të bashkive dhe padyshim edhe mbështetja e fuqishme e qeverisë. Ndërkohë që në bashkit e drejtuara nga Partia Demokratike nuk ka pasur absolutisht asnjë nxitje, asnjë dëshirë, asnjë përpjekje për të kërkuar nga qeveria bashkëpunim dhe për të vënë në jetë dhe për ato komunitete atë ndryshim që sot preket me sy dhe ndjehet në ajër, sa po shkel në një bashki drejtuar nga socialistët. E vetmja gjë që mbaj mend, dhe kam frikë se do ta mbaj mend gjatë, nga bashkëpunimi me bashkinë e Shkodrës, është që na udesh 3 javë për të marrë qelsin e stadiumit për të filluar punën në kantierin transformus të stadiumit vjetër, në stadiumin që ju siguroj do tjetë stadiumi më i bukur i rajonit. 3 javë për një qels që hapte një derë hekurin dhe për të hyrë jo në një stadium, po për të hyrë në një ferë ku prej shumë e shumë vitesh hynë e dalin sportdashësit më të zjartë të këti vëndi dhe talente nga ato që vetëm Shkodra dhe Vllaznia kanë nxjerrë në gjithë këto vite. 3 javë vetëm për një çelës, për të filluar një investim që nuk është një investim për politikën, po është një investim për Shkodrën, për Shkodranët, për ekipin ton kombëtar, për Vllaznin dhe për gjithë Shqipërinë. Tani imagjinoni vetë nëse duhen 3 javë, vetëm për dorëzuar një çels, sa i duhen këtyre për dorëzuar një projekt. Dhe ndërkohë, shikoni dhe vlerësoni. Nga njëra anë, është një fushat që fletë për komunitetin, që fletë për problemet e komunitetit, që fletë për mënyrën se si ne i shohim dhe se si duam të zgjidhim këto probleme dhe që flet për kandidat të cilët janë angazhuar seriozisht në dëgjimin e komunitetit dhe në hartimin e programeve si programin Breslënës që sapo pam të prezantuar prej asaj që Shkodra duhet ta zgjedhë si kryetaren e vet të bashkisë. Nga ana tjetër, një fushat
që flet për energji qyll në 22 qershor, që flet për taksat më të ulta në botë në 22 qershor, që flet për grisjen e hartës së re administrative dhe rikthimin të harta e vjetër. Ja ta zëm se do i votoni, po me qarë do t'i bëjnë këto? Me qarë do bëjnë energjin qyllë, me qelsin e stadiumit? Po taksat më t'ullëta në botë, si do t'ja ujapin në 22 qershorë, me qelsin e stadiumit? Apo me qelsin e stadiumit do t'kthejnë mbrapsh kohën dhe historinë për të kthyer përsëri Shqipërinë në ato copëzim të tmerrshëm në 400 bashkitë e komuna, të cilat për kaq shumë kohë nuk arritën dot të japin ato që zgjedhësit për kaq shumë kohë kërkuan me votën e tyre në bashki dhe në komuna. Një fushat që tregon pse 21 qershori është i rëndësishëm për familjen, për familje e gjithë se cilit pavarësisht nëse në familje ka antarë Partisë Socialiste, Televizijës Socialiste për Integrim, Partisë Demokratike, apo të kujdo parti e tjetër. Për familjen që kur del nga muret e shtëpis, ka nevoj për bashkin, sepse çdo gjë që fillon jashtë derës shtëpis, është e lidhur me çfar bashkie dhe me çfar kryetari apo kryetare e bashkie ke. Për familjen që është e interesuar të çojë fëmijët në çerdhe, në kopësh, në shkollë, për familjen që është e interesuar të ketë ujë të pishëm, apo të ketë ujë aty ku punon tokën, për familjen që është e interesuar që rruga përpara derës shtëpis të jetë pa gropa, pa baltë dhe pa plera, për familjen që do transport në bashkinë e madhe të Shkodrës që sot shtrihet nga Alpet deri në Det, për familjen që ka nevojë për një derë të një shtëpie të përbashkët, për të trokitur, për të shtruar ato probleme dhe për të gjetur ato zgjidhje që nuk gjendën dot brenda mureve të shtëpisë aty ku jeton secila nga familjet tona, por mund gjenden nën çatin e shtëpisë përbashkët që quhet bashki. Ndërkohë, nga ana tjetër, një fushat që nuk merret fare me këto. E pash thelbin e programit të zonjës që është për Ballketin. Rama Meta Kamaru, Kamaru, Kamaru. Qa programi është kjo? Qfar alternative është kjo? Qfar zgjidhje ofron kjo këngë banale për gjitha do plagë, për gjitha do halle, për gjitha do probleme dhe për gjith ata njerës cilët sot e gjithë ditën e kanë të vështirë ta parafytyrojnë mëngjesit e të nesërmes si një mëngjes më të mirë. Në fakt, thelbi i ati programi, që është jo programi një kandidateje për Shkodrën, është programi i Partisë Demokratike për zgjedhjet 21 qershorit, është pikërisht ky. Që ku të munden të gjejnë budallëj, që besojnë se në 22 qershor mund ta marrin energjinë qyll, që besojnë se në 22 qershor mund të kenë taksat më të ulta në botë, që besojnë se në 22 qershor do kthehet mbrapsht rrota e historisë, dhe të zgjedhin kandidat të cilët kur të bëhen kryetar bashkie nuk do jenë aty për të marrë me plerat, për të marrë me gropat, për të marrë me çerdhet, me kopshtet, me shkollat, për të marrë me transportin, për të marrë me gjithë ato nevoje që ka shtëpia përbashkët, po do jenë aty për t'ju kënduar këtë këngën. Dhe ndërkohë që njerëzit do shkojnë te bashkia dhe do kërkojnë zgjidhje për atë të tyre, do të dëgjojnë të këngëtaren që ju thot Rama Meta Kamaru, Kamaru, Kamaru. Atëre, çfarë zgjidhje është kjo? Kjo është rruga që ata mendojnë se do të zgjidhë hallin e tyre të madh. Një parti
që ka humbur drejtimin, një parti që ka humbur lartë pamësin, një parti që ka humbur programin, një parti që po humbë dhe punën e kryetarit saj në 21 qershor, dhe që shpreson vetën të nxis sherrin e çdo të enteje në parlament, duke e sjell kudo gjej ata të cilët do ta preferojnë kandidatin apo kandidatën e tyre, dhe duke e bërë 7 ditë me radhë ato që në fakt e shohim vetëm një herë në javë në parlament. Është kjo një zgjidhje për Shkodrën? Është kjo një zgjidhje për një familje shkodranësh demokrat, të cilët duan të çojnë fëmijën në kopësht dhe duan një kopësht më të mirë? Është kjo një zgjidhje për dy prindër demokrat që duan të çojnë vajzën apo djalin në shkollë dhe duan një shkollë atë ketë standarde më të mira? Është kjo një zgjidhje për gjithë ata njerëz që jetojnë sot në komunat që drejtohen qysh kur nuk mbahet mend nga Partia Demokratike dhe nuk kanë ujë për të vadit tokën, nuk kanë kanale për të mbrojt nga shiu më i parë, nuk kanë asgjë tjetër përveç se një huri me një flamur të PD-s në çatin e komunës. Unë nuk po ju them antarëve të Partisë Demokratike të Shkodrës që të marrin testrën e PS-s apo të LSI-s. Unë po ju them antarëve të Partisë Demokratike të Shkodrës që në 21 qershor nuk zgjidhen hallet e Partisë Demokratike. Në 21 qershor çelët rruga për të zgjidhur problemet që familja e tyre ka në lagjen ku banon. Për të zgjidhur problemin e gropave që nuk mbyllen tek rruga ku duhet eci gjyshja me nipin e vogël. Që të zgjidhin problemin e plerave të transportit e kështu me radhë. Dhe nëse duan të zgjidhin hallet e Partisë Demokratike, sigurisht është e qartë që mjafton të shkojnë bashkë me PD-n në drejtim të paditur dhe pastaj shumë mund t'i qajnë hallet me njëri tjetrin, por nuk do zgjidhin dot hallet e Partisë Demokratike. Ndërkohë që nëse duan të trajtojnë këto probleme, duhet kuptojnë se këtu nuk kanë një ofertë politike, nuk kanë një kandidate e cila do të rritë dera e bashkisë duke tundur flamurin e PS-së dhe LSI-së, por kanë një vajzë të këtij komuniteti e cila si shumë shkodranë dhe shkodrane e ka nisur nga zero në Shkodër apo jashtë kufive të Shqipërisë dhe ka arritur të bëjë sukses me gjithë se ka pasur një të kaluar jashtëzakonisht vështirë, si që kanë pasur edhe shumë vajza dhe djemë të këti qyteti. Të këti qyteti ku çuditërisht është vendi i fundit në Shqipëri ku njerëz cilët kanë vuajtur nga diktatura vazhdojnë të shikojnë si idhull komunistin e fundit që kanë mbetur vërtall. Po ky është një problem që nuk do e zgjidhim sonde. Ajo që sonde është fare e qartë, është zgjedhja 21 qershorit. Është zgjedhja 21 qershorit që ose i çel rrugën programit që ju pat dhe zbatimit ti, ose e mban Shkodrën në vend numero, madje e qon një hap më mbrapa se të kalosh nga një kryetar bashkie ke një nën kryetare bashkie, kur bashkia vetë ka treguar se s'ka qenë në gjendje të bëj asgjë me kryetarin, merrem me mend me nën kryetaren. Kjo është zgjedhja juaj. Është zgjedhja e Shkodrës. Dhe jeni krenuar me drejtë. Jeni krenuar me drejtë, është e vërtetë. Keni qenë gjithmonë të parët që nxirrnit barsaletat kundër Enver Hoxhës edhe kundër komunistëve. Keni qenë të parët edhe kur dolët në rrugë për të përmbysur diktaturën. Keni thënë vetë jemi gjithmonë të parët.
Tani, si është e mundur që kur Tirana po e heqë në 20 qershor, ju dojtë a merë një këtu në Shkodër? Si është e mundur? Natyrisht, më mirë bjonde se sa një brun. Po është e njëta gjë në fakt, sepse është Partia Demokratike është programi, pa programi Partisë Demokratike, është kandidatura pa thelb e Partisë Demokratike. Ka shumë njerëz mirë në Partinë Demokratike, shqiptarë si ne. Ne nuk jemi më të mirë se ata, sepse jemi ne njerëz mirë, ata njerëz qi. Ne jemi më të mirë se ata, sepse ne jemi socialistë dhe progresistë që din të bëjnë, kurse ata janë demokratikas që vetëm din të tregojnë prava. Dhe unë nuk kam absolutisht asgjë personale me kandidatën që është përballë. Unë mendoj që të paktën në këtë aspekt Shkodra është në krye të gjitha bashkive të tjera, se nuk ka një grua, po ka dy gra, midis cilave mund të zgjedhi. Por, ju siguroj që përsa ko ajo parti, përsa ko ajo familje politike, vazhdon tjetë njësoj si familja e Plakut Mere, dhe përsa ko ajo familje numron të spijet e Plakut Mere, harrojni se mund dalin do një edhe të bëj dalimin nga qa keni parë për para. Shumë, kur del në një, vjen bashkohet me ne në parlament, po aty brënda nuk rri. Kështu që, miqtë e mi, ne sot jemi mëset bindur, që në 18 muaj nuk kemi arritur të bëjmë atë për cilën jemi zgjedhur dhe që jemi zotuar të bëjmë në 4 vjetë. Në 18 muaj ne nuk kemi shëruar plagët e të mërshme që i hapën vitet e shkuar. Në 18 muaj ne nuk kemi arritur që sot ju themi gjithë shqiptarëve e shikoni, dje s'kishit punë, sot jeni të gjithë në punë. Dje ishit varfër, sot jeni të gjithë mirë. Dje s'kishit këtë, sot e keni. Dje s'kishit, sepse në qofë se ne do këshim arritur të bënim këtë në 18 muaj, ne nuk do ishim njerëz, do ishim magjistar. Por, du me këtë vetdije, se ne kemi ende jashtëzakonisht shumë për të bërë, dhe me ndjesinë e thellë të dhimbjes që ka sot në shumë familje, ku s'ka punë, në shumë familje ku akoma shkohet tek dyqani dhe merret ushqimi me listë, në shumë familje ku akoma sot rri mbi kokë siç a ti varfria, ne jemi këtu për t'ju thënë që në 18 muaj ju kemi dhënë provën e sigurt se ne dim të bëjmë shtet dhe se ne do të ndërtojmë një shtet ku të ketë për gjithë secilin një mundësi. Dhe po me të njëjtën ndjenjë respekti për ulje dhe dhimbje për gjithë ata cilët ende nuk e kanë parë në horizont mundësin që me plot drejt e kanë pritur nga 23 qershori 2013. Ne jemi këtu mbi bazën e asaj që kemi bërë për t'ju thënë me zemër në dorë dhe me sigurit plot se ne do t'ja dalim zbashku dhe se këto 18 muaj janë prova e sigurt se ne jemi në drejtim në duhur dhe se kush ju thot të kundërtën, kush ju thot kundërtën, më parë apo më pas, duhet të ju tregoj se çka ka bërë vetë. Dhe ata që ju thonë të kundërtën janë ata që detyruan 1 milion shqiptarë të ngrihen dhe t'i nxjerrin me shuplaka nga zyrat. Janë ata që e lanë Shqipërinë të zhytur në borxhe dhe që na detyruan
që në vënd se t'investorin për qerë dhe kopshë dhe shkolla, shumë më tepër të fillonin të lanin borxhet e tyre. Nëse ne do kishim pasur mundësinë që 550 milion dollar që i quam për të larë borxhet e tyre dhe janë akoma të tjera që duhet të qojmë dhe sa të bëhen 720, do t'i kishim investuar brenda këtyre 18 muaj sigurisht, do kishim bërë shumë më tepër. Por ama, duke larë ato borxhe, kemi bërë një gjë shumë të rëndësishme. Kemi vendosur ta shpëtojmë dhe e kemi nxjerr jashtë rrezikut shtëpinë tonë që rrezikoi të digjej në flak si shtëpia e një bigjosiu, si shtëpia e një kumargjiu, si shtëpia e një babai komplet papërgjegjshëm që i thoshte anëtarëve të familjes vet, hani, pini e këndoni se jemi më mirë se gjithë lagja dhe kur iku u hap dera shtëpisë, gjithë boshllitë të dera. Ne jemi të vetëdijshëm se ka sot njerëz të cilët kanë vështirësi të madhe për të paguar faturën e energjisë. Por nga ana tjetër, s'ka asnjë rrugë tjetër për të garantuar që fëmijët tanë të mos jenë peng i borxheve të pafundme që u akumuluan, duke ju shkelur syrin për t'ju marrë votat. A thua se dritat ishin mall pas zot. Ne jemi të bindur për të gjitha këto. I dim dhe i ndjejmë të gjitha këto. Shumë më shumë se sa që mund duket. Por me shumë bindje, po ashtu, ju themi, kemi vetëm një rrugë, kemi vetëm një drejtim. Dhe kemi vetëm një mundësi. Kjo rrugë, ky drejtim, kjo mundësi është që të përballemi dhëm për dhëm me të gjitha plagët e smundjet e të shkuarës në mënyrë që të marrim frymë lirisht në të ardhmen e afërt. Nuk shërohet kanceri duke mbyllur sytë. Nuk shërohet kanceri duke refuzuar operacionin. Nuk shërohet kanceri duke refuzuar ilaçet. Nuk shërohet kanceri duke hedhur pudër dhe parfum, po shërohet duke e përballur. Dhe ne po përballemi. Dhe do të përballemi deri në fund për të çelur atë rrugë që prej 20 e kusur vitesh Shkodra dhe gjithë Shqipëria e meriton. Dhe pjesë e kësaj përballje është kandidatura e Keti Bashdari tu në Shkodër. Pjesë e kësaj përballje është programi i Ketit për Shkodrën. Pjesë e kësaj përballje është mbështetja pa asnjë rezervë që qeveria do t'i japi Shkodrës, sepse ne besojmë tek Keti, ne besojmë tek programi i Ketit. Ne nuk besojmë tek programi Rama Meta Kamaru, Kamaru, Kamaru. Kush e beson atë program është në drejtën e vet. Është vend i lirë dhe gjithkush është i lirë t'iki dhe në drejtin paditur. Por pas më të vogël ndryshim, drejtimi i duhur është ky, drejtimi i duhur është këtu, drejtimi i duhur është Alianca për Shqipërinë Europiane me partneritetin strategjik Partisë Socialiste dhe Lëvizje Socialiste për Integrim në boshtin e vet dhe me vetdijen e thellë që ne nuk jemi të pagabushëm. Por ne nuk përsërisim gabimet e shkuarës dhe me bindjen që, si thot ajo reklama, ne nuk jemi më të mirët, po më të mirë nuk kemi parë. Shumë faleminderit dhe unë po e mbyll fjalën time duke ju thënë keni 25 kokra vitesh pra ata që kanë lindur 25 vjetë për pare dhe tani po mendohen të martohen ose kush ka qënë më i shpejt është martuar që mbani këtu në bashki
Parti Demokratike. E keni provu, riprovu, stërprovu, praprovu, provu, provu. Tani, nëse jeni shkodra, është koha që t'jeni përsërit parët dhe ta vinit parët në radhë fitoren e Keti Bashdarit. Ta vinit parë në radhë shkodrën si lokomotivën e transformimit madh historik që sjellin këto zgjedhje, duke qenë të para zgjedhje me kaq shumë kandidate, gra dhe vajza, dhe të para zgjedhje ku 50% e kuvendet vendore do të jenë gra dhe vajza. Dhe të gjitha grave dhe vajzave të Shkodrës, ju them, kjo është mundësia juaj që këtë list, këtë skuadër, këtë rast historik, ta mbështesni me votën tuaj.